Mirë atë në mirë se u rikthyet në transmetimin live. Ajo padyshim është një vajzë interesante. Për fatin e saj të mirë, performanca në festivalin e rëndësishëm të radio-televizionit, një festival për cilin dua të besoj që nuk do të ketë probleme, tregoi që zgjedhja me inteligjencë, me autoironi, pa pretendueshmëri të lartë, të afron me publikun dhe njëkohësisht tregon që e ardhmja është, le të themi, e siguruar. Quhet Floriana Garo. Praktikisht para mbas e në për të, ti e bërë gjithë xhiron e intervistave në për televizionet të ndryshme. Kështu që në parim, për çdo njeri pak skeptik, pyetja e natyrshme është, çfarë do thot ajo tani? Unë do them çfarë do më pyesni ju. Pyetja ime e parë është, nga burimet të mia, kam mësuar që ju domosdoshmërisht të gjithë njerëzit në ABC janë shumë të lumtur që ti hynë e dele busqesh, je e gjatë dhe e lumtur, me sa duket me në i vetur, të shoqëron dikush, në duar këtë sa gurë të çmuar, pas ka ardhur nga Amerika për dashuri, je e gjatë dhe e bukur, këtë që kanë lëvizur ca si e-mailra, ca të shara kanë shpëtuar, wow. Si është atmosfera atje? Edhe si është kjo ngjarje atje? Është interesant, sepse nuk më ka pyetur njeri me kaq detaje për këtë gjëra, nuk kam folur. Ne me këtë i rrisim kalamajt që bëjmë ca pyetje të rëndësishme. Me gjitha të, më vjen mirë që të paktën kam rastin që ta shpjegoj këtë gjë. Si kudo, ka konkurencë në çdo vend, dhe unë isha e pregatitur për konkurencën që do të kisha ishme të bërë në fushën e televizionet. Nuk është një fushë e lehtë, me gjitha të unë kam supportin e fortë dhe të mjaftushëm nga njerëzit që më rinë pranë, për ti përbaluar këto problemet vogla, po themi. Dhe e rëndësishme është që të kem mbështetjen e duhur nga njerëzit e duhur që vërtet kanë vlerë dhe kanë rëndësi, dhe këto gjëra mund kalohen pa problem. Unë di që ti tani e gati për të filluar një program të ri në Klan, një program që natyrisht ka në qendër modën dhe jo modën, si me thënë, bila i quhet në mos gabojnë versionin italian është non solo moda. Pra, jo vetëm modës. Jo vetëm modë. Dhe që do të ketë me siguri, do të meret edhe me atë që quhet sjellje e zakonshme, komunikimi njerëzor, artistik ose jo, veshja, po çdo të thotë e kështu me radhë. Pra erdhi momenti, pra përfundoj gaveta, jo? Erdhi momenti, kam 2 vjet që e pres këtë moment. E ke kërkuar? E kam kërkuar, e kam ndërruar për pare se s'futesha në televizion dhe e kam kërkuar sa po thyre në televizion. Po normalisht gjërat e mira vinë me kohë dhe e kam pranuar këtë gjë, jam ndjerë mirë aty ku kam qenë edhe duke dhe në kohën, është programim dhe kam shijuar. Por tani, që lëviz dhe shkoj drejt diçka e më të madhe, jam shumë emocionuar. Jam shumë kurios të të pyes. Në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, edhe në Shqipëri dikur, ne kemi pas zotin Petrit, që ka qenë një figurë legjendare e kohës periudhës televizionit, periudhës natyrisht, se ke arritur, periudhës komuniste, por edhe homologu i ti në RAI, që duke sikur ishin vlezër ata. Por ne ndërkohë kemi gratë e CNN-it që meren me kohën. Pra, vetë marrëdhënia me programin e kohës është një marrëdhënie po aq seksi, sa ç'është në një kuptim edhe për programet më dha dhe për festivale. Ti e ke marrë gjithë kënaqësin, apo ka qenë për ty një nën vlerësim elegant? Jo, absolutisht. Unë e kam shijuar shumë këtë program timin. Fakti që unë e bëj si pas mënyrës time, që nuk më ka thënë njeri që duhet bërë kështu ose ashtu, që më kanë lënë lirit plot për të vepruar, e kam shijuar. Dhe e kam bërë si pas si që kam nduar unë. Nxehesh në njerë ti? Nxehem. Si nxehesh ti për shumë? Mundojmë të përmbaj vete në misionet televizive. Jo se është që është, po kur nxehesh për shumë, dhe ma do mëndja që edhe ti ke një konstante për këdhelje të frikshme në një kuptim, se në bazë qdo vajze o zonje, o zonje të re, të bukur, pa dyshim që ndronë një bashkëshor që e dashuron fort, ndoshta një vjerë simpatike të tjetë hu, po nuk janë kaq të lehta punës sa që duken nga larkë, them. Ja, nuk janë të lehta, me gjitha të unë mundohem që t'ja lë pjesës private këto, në dzehje të gjërat të tjera. Normalisht duhet jeme përmbajtur, e kërkon kjo fush. E pritë ti ato që ndodhi në festival, apo pra, ajo që ndodhi?
ishte në pritshmëritë e tua? Apo aty ka ndodhur në një gjë e parëndësishme, kalimthi, e cila diku krijoi në një telash? Unë mund të them që kam patur një partner shumë të mirë, Kelin, që mua më kam mbështetur që ditën e parë që kam ardhur atje, më kam mbështetur gjithë stafi i televizionit dhe më kanë thënë thjesht i vetvetja, i vetvetja në prezantim. Natyrisht ka patur probleme. Jo, ka ndodhur edhe për faktin se ti nuk e di që marrëdhënia e radiotelevizionit shqiptar me televizionin ABC është një marrëdhënie shumë e fortë, shumë e rëndësishme profesionale. Unë kam marrë vesh më vonë. Po, klar, se po. Çfarë gjëra nuk di ose bëj sikur nuk e di. Shisha, jo, mu bë shumë qefi që më konsideruan mua dhe unë desha t'i tregoja një publiku të tërë, aq më tepër të stafit të televizionit që unë mund ta mbaja një spektakël të madh, mund ta prezantoja. E pa parashikueshmja ishte që unë usmura, miku zëri dhe këtë e përjetova keq, dhe mos natën e tret. E përjetove keq, nuk kemi qarë bërë, pive qep, pive qaj. Jo, e përjetova keq. Pra e bërë atë skenën e mërzitjes në shpiqe dhe nuk dua, nuk shkoj. Jo, nuk e bëra. Unë thash që unë do dalë dhe do shkoj, si kur pas dhe fare do mundohem në një farë mënyre që të nxjerr atë që kam për brenda dhe ta t'ia shpreh publikut. Por u ndjeva keq në sensin që kur e fillova, ajo që kemi për brenda her pas here mbetet pak si e padefinuar, e papërcaktuar. Çfarë është ajo? Çfarë do të bësh ti? Në kuptimin sukses me çdo kusht, famë, kënaqësi që njerëzit të flasin për ty, të punosh në një vend televizioni konsiderohet një vend i veçantë punë etj etj, apo çfarë? Të gjitha këto në një farë mënyrë. E kam dashur famën, e kam dashur suksesin. Ke patur sens protagonizmi më përpara? Po, adoleshente, përgjithsisht po. Më ka pëlqyer gjithmonë që unë jam marrë me sport për shumë vite, me volejboll. Këtë se kam ditur. Po, dhe kam dashur që gjithmonë t'jem më e mira. Nga kjo eleganca kështu ti nuk duker si natyrë sportive. Tashi kur e shyt atë topin ti duhet bërtasesh nga njëherë pak me zëbas. Si me thënë. Njerëzit nuk e asociojnë me mua atë idenë të qenit sportive, por vërtet kam qenë dhe kam dashur që t'jem më e mira. Në sport, në... Mbiemri yt i familjes është Garo? Po. Dhe mbiemri i familjes tani si është? Ngjela. Ngjela, ti nuk e përdor të dy mbiemra siç është në modë sot. Jo, unë nuk jam e martuar. A ti nuk je e martuar? Ha. Pa hënë njërë tani. E kjo është një element shumë interesant. Se ne e dim të gjithë. Unë nuk jam e martuar, por unë jam pjesë e familjes Ngjela tashmë. Prej që do bëhesh e famshme edhe shumë e kërkuar në televizion, do reflektojnë ata Ngjelat që ta bëjnë atë dasmën e madhe spektakolare me shumë të ftuar. Po, patjetër, patjetër. Ku me siguri nuk do mungojnë edhe kolegët e mi të klanit, që kanë shumë dëshirë këtë ceremoni. Që familja Ngjela mua më ka mbështetur shumë. Dhe pa ta ndoshta nuk do ishte kaq e thjeshtë për të arritur deri këtu ku kam arritur. Ka një moment destabilizimi në jetën e njeriut kur lavdërohet familja e burrit. Shumë, për motive teknike interesante. Po Garot, çfarë do të me Garot? Garot më kanë bërë mua kjo që jam. Më kanë dhënë gjithçka, kështu që më mirë mos ti përmend fare, i kam përmendur disa herë. I ke përmendur disa herë dhe ata janë larg apo jo? Ata janë në Durrës. Ata janë në Durrës. Ne kemi shkuar me lotarinë amerikane në Amerikë dhe jemi kthyer. Megjithëse unë nuk kam jetuar me prindrit për 5 vjet, prapë secili për veten e tyre është kthyer, kështu që. Qartë. Do të thonë Amerika ndejti e madhe pak si xhaket apo çfarë? Për prindrit e mi ndejnie e madhe, për mua jo, unë thjesht bëra zgjedhjen për të jetuar këtu, për të qenë pranë të fejuarit tim ose partnerit, le të themi. Më pëlqen zgjedhja e frazave, fjalëve. Është tregon në televizion, bile është karakteristikë që për fat keq jo të gjithë ne e kemi, na shpëtojnë sinonime dhe fraza që mezi qëndrojnë, valviten nga pak, por kjo është pastaj personalizuar. Është interesante sepse ndjen një emocion të paprovuar duke ulur këtu në këtë studio. Kam marr pjesë në për shumë intervista të tjera dhe se kam ndjerë këtë emocion, nuk e di, ndoshta fakti që ju kam patur idhull përpara se të shkoja në Amerikë. Unë të falenderoj me gjithë zemër. Unë përveç kësaj dua që të bëj një kompliment me gjithë zemër për në qoftë se unë do të kisha përcaktuar ty në një sens, do të kisha thënë një lloj princeshe televizive e popullit. Sepse Pallati i Kongreseve, siç kam përshtypjen, më jep të drejtë, është jashtëzakonisht i vështirë, sidomos nata finale me parinë e vendit që qëndrojnë atje, nuk kuptojnë çdo gjë që ndodh, po buzqeshin dhe mundohen të tregojnë të lumtur. Është e vështirë,
por ama ajo shkoi jashtëzakonisht mirë. Të paktën nuk ju kryqëzuan, fitore madhe në një vend si Shqipëria. E vërtet, e vërtet. E dashurova atë skenë, dashurova faktin kur unë po ecja, po zbrisja shkallët dhe njerëzit më zuar trokitën dhe fillova të prezantoja, ishte momenti më i bukur i jetës time. Okej, ti u tregove elegante dhe folin fjalë të mirë, të pritshme për një koleg që unë dua fort, e kam mbështetur gjithmonë Kelin. Kam mbështetur Kelin me gjithë zemër, sepse e meriton, është nga djemtë e sofistikuara të mirë të këtij vendi. Dhe kam përshtypjen që unë djetë mirë, unë mua nuk më ka ndodhë me gjithë partneret, je kemi bërë dëmsh për pusë semaforësh, flasë unë flasin të dy, s'flasë s'fun, s'fletas njëri, dhe pastaj me zi kryojët momenti, unë nuk pashë që ti të kishe probleme kësa natyre. Nuk e patëm absolutisht atë problem, ne thjesht menduam që do ishim vetë betja, do ishim spontan, dhe mund të them këtë gjë, që nata e tretë ka qenë super spontane. Ti do të thuash që nuk kishte lidhje me një tekst të shkruar para praktikisht? Nuk kishte lidhje absolutisht me një tekst të shkruar. Se kuptuam këtë. Pa dyshim që ju po. Jo, pikërisht se u afruat më shumë edhe ishit ata që jeni. Jo, po mund të them këtë gjë, që Keli erdhi tek unë kur më pa mua në një moment debulese dhe më tha, Florena, unë kam nevojë për ty, nuk mund ta bëj vetëm. Dhe kjo mua më dhe atë spunton dhe forcën për të vazhduar për para. Si është puna. Të gjithë prezentatorët gënjejnë njësoj. Është elegante, simpatike, po funksionon. Keli nuk gënjeu. Realisht. Kësa një thëmë partnere, kjo të mbronë në gjalla vdekë, për kjo është... Unë i mbroj atë... Unë jam realista. Jartë. Jam. Nuk bëj lajka kohë. Nuk beso që jere realiste, kjo kuptohet. Dhe Keli e meritante. Pra, programi i ardhshëm do tjetë në televizion, gjërat të tjera të rëndësishme në kuptimin e sferës profesionale? Gjërat të tjera të rëndësishme jo, unë jam e fokusuar të kjo emision tani, që jo vetëm do të prezentoj, por do t'jem dhe bashkautore, pra do të ndjek nga fillimi deri në fund, është një eksperiencë e re, shpresoj të dalë me sukses, dhe të shohim se ku do... Ati e me siguri në koridoret e klanit do të takosh Alketën, Sunilën e kolege simpatike që me siguri të admirojnë shumë. Me siguri? Ja, me bitë. Jo, vërtet. Unë jam shumë i kënaqur që erdhe. Faleminderit për ftesën, jam shumë e lumtur që... Kam idejen që pak prezentatore janë edhe bukuroshe, edhe vajzat përmbajtura, edhe me frasë të mirë, e të uroj gjithë të mirë atë një karierë të gjatë që filon o ka filuar, por duhet të shkoj si të dëshirosh ti. Shumë faleminderit. Kjo Duart Rokitja është për ty. Faleminderit. Dhe të faleminderoj që ishe pjesë. Faleminderit. Gjithë të mirë, kjo është mirë. Mirat ere, në fakt, kur kujtoj festivalin edhe daljen e Kelit, pati të drejta i që bëri një shakatë vogë në raport me gjatësit. Raca e shqiptareve është përmirësuar, janë vajzat gjata, naturisht që edhe unë të kësha thënë të njëtë njëgjë. Me gjithse, her pasere, kur koincidojnë në rastet e tila, më përqenë të përdojnë një karrige që është ndryshe kur del edhe mundohesh ta kontrolosh atmosferën. Ne do të takojmë pas pak minutash në një intervist, si që thashe edhe më par, facebookiste dhe twitteriane me Lu Dervishin, dhe të njohë me 14 statuse shumë simpatike që nuk e di kanë marë aqë shumë pëlqime dhe janë bërë diskutim në ato rjetet me share dhe like, të cilat u nuk i pëlqej fare, por më duhet pranoj që ka që i pëlqejn, e për ata që i pëlqejn, ka që ju funksionon. Mos u largoni nga ne, Lutfi Dervishi, ndryshe.